Si që patë edhe në insert, tema që do të flasim në vazhdim është beqaria, kemi të ftuar një grua të mençur, fisnike, që drejton një shërbes shumë të vlefshme në Amerikë prej 25 vitesh, duke këshilluar të rinjtë krishterë beqarë në të gjithë botën që janë në pritje të partnerit të dur për jetën e tyre. Quhet Chris Watako, e cila është një nga forcat kryesore ftuar dhe në eventin për beqarët Bohugati, organizuar nga Kisha Fitoria në Tiranë. Gjithashtu është drejtuese e rrjetit The Singleness Network Ministrisi dhe autore shumë artikujve në media, por edhe autore librash me ndikim në jetën e njerëzve. Përshëndetje Chris, mirë se erdhe. Hello Chris, welcome in our studio. Thank you. Faleminderit. Kënaqësi të jem këtu. Është kënaqësi të kemi këtu. Ne sot do të flasim për beqarinë, për këtë temë shumë të rëndësishme për shumë të rinj, por pse vet keni zgjedhur të qëndroni në këtë status? Pse jeni beqare? Well, you know, that's a question I think a lot of people probably ask, especially. Kjo është një pyetje që shumë njerëz e bëjnë, veçanërisht kur vitet kalojnë. Kur je re, thua që je re dhe ke plot kohë derisa të martohesh. Kjo ishte mënyra se si unë mendoja. Me kalimin e viteve, doja karrierën. Fillimisht doja të bëja disa gjëra përpara se sa të martohesha. Por ndërsa vitet kalonin, unë thash, prit pak, po plakem, dua të martohem, por kjo nuk ndodhi. And you cry out to God and you pray. Kështu ne i lutemi Perëndis, pyesim miqt nëse njohin ndonjë. Unë provova takimet në internet. Ne pyesim pse Perëndia nuk ka sjell dikë për ne personalisht. Unë kuptova se ai donte që të isha beqare dhe të fokusohesha tek shërbesa. Tani që jam më në moshë, jam në një pikë të jetës sime ku do të më pëlqente shumë të martohesha dhe po lutem specifikisht për martesën. And I'm actually praying specifically for marriage. Dhe dëgjoj shumë të rinj që thonë, më pëlqen të ri kështu, na pëlqen të rinj beqar, shumë e urrejnë vetmin. Por çfarë na thot Bibla për stinën e beqarisë? Well, I don't think the Bible specifically says there's a season of singleness. Nuk besoj sepse Bibla thotë që ka një kohë për beqari. Ka një kohë në jetë ku do të jemi të martuar dhe një kohë ku do të jemi beqar. Çështja është se çfarë do të bëjmë me këtë kohë, sepse e vërteta është që jo të gjithë do të martohen. Ndaj duhet ta vlerësoni kohën ku jeni derisa Perëndia t'ju lëviz. Pavarësisht nëse jeni të martuar me fëmijë, beqar me fëmijë, vejusha, këto të fundit janë aspekte të të qenit beqar. Duhet t'ju pëlqejë ku jeni derisa Perëndia t'ju lëviz. You love where you are until God moves you. Dhe nga vëzhgimet tuaja, Chris, cilat janë disa nga problematikat që keni hasur tek beqarët? Well, depending on the different ages, they vary. You know, some for young people it's, you know, how am I going to pay my bills, you know, how. Në varësi të moshës ndryshon edhe mendimi. Të rinjt mendojnë si do t'i paguajnë faturat, si do të marrin vendime për karrierën. Duhet t'i paguani faturat, i keni ju përsi për të gjitha. Edhe pse më e rritur, nuk kam një bashkëshor që të kujdeset për përgjegjësitë. Gjithçka është mbi mua, përgjegjësitë, vendimarrja, të gjitha mbi mua. Ka raste që ndihem vetëm. Kur je nën beqare është edhe më e vështirë. Nuk kem mbështetjen kryesore, kurse sot shumë të rinj beqar duan të martohen. Është një dëshirë në zemrën e tyre, por ku duhet të shohin për një partner? Nëse kisha nuk po më ndihmon, nëse kisha nuk do të jetë vendi ku do të gjej dikë, atëherë si kam për ta gjetur që të mos dukem kaq të dëshpëruar? Një gjë tjetër që dua të them është që shumë njerëz luftojnë me vetminë. Kryesisht luftojnë me pjesën e pastërtisë seksuale. Është një problem shumë i madh. Nuk pres që Zoti të më sjell dikë, por eci përpara. Problem janë edhe financat, vetvlerësimi, identiteti në Krishtin. Të gjitha këto janë thjesht fillesa e disa prej gjërave që kam parë. These are really big self-esteem, self-value, identity in Christ. These are all just a beginning of some of the things that I see. Chris, dëgjoj shumë të rinj që flasin edhe i bëjnë vetes pyetjes pse janë beqarë. Zakonisht moshat e rritura, ata të moshës 40 vjeç, mendojnë se ka diçka që nuk ka shkuar në jetën e tyre, që akoma Perëndia nuk i ka bekuar në jetën e tyre me një bashkëshort. Mendoni se kjo kategori njerëzish, të paktën të moshës 40 e sipër, kanë diçka që duhet të bëjnë të ndryshojnë në jetën e tyre? Well, that's a very good question because that's what happened in my life. Kjo është një pyetje mjaft e mirë sepse më ka ndodhur edhe mua. Pse nuk jam martuar? Nëse jam kaq e mrekullueshme, pse nuk jam martuar? Pse nuk më ka ndodhur? Shumë nga beqarët që kanë ardhur tek unë donin të ishin të martuar. Niveli i ulët i higjienës, nëse kanë borxhe, nëse kanë fyt, nëse janë të çuditshëm, nëse kanë vetvlerësim të ulët, apo nuk duan t'ia dinë, janë të nervikosur, atëherë e di pse janë beqarë. Dhe mbase do të jenë beqarë për një kohë të gjatë. Por po ata që janë të shëndetshëm, po ata që janë në një kishë, që e lexojnë Biblën, që luten, që po qëndrojnë të pastër, po ata, pse nuk ka sjell Perëndia dikë. Ata do të ishin një grua ose një burr i mirë.
Dy vite më parë u nisa disa udhëtime për rreth Europës dhe u gjenda në Londër. Ati takova një zonjush që kishte shkuar në kishën e saj dhe kishte thënë, dua të filloj një shërbes për beqaret sepse dua të martohem. Ajo ishte 38 vjeqe. Vitet e rinisë e saj thuaj se kishin përfunduar, por ajo donte që të martohej dhe kisha i tha, jo, shërbesa e beqarve është ndërlikuar. Beqaret nuk janë të përkushtuar, ata janë të paqëndrueshëm, por kështu janë edhe njerëzit e martuar, sidoqoftë kjo është histori më vete. Ndaj i tha jo. Ajo u lut dhe u kthye në kishë e tha, po sikur të krijojmë një grup lutje për njerëzit që duan të martohen. Unë e pyeta, Elis, a nuk quhet kjo një shërbes për beqaret? Ajo më tha, jo, Chris, ky është një grup lutjeje për njerëzit që duan të luten. Pra, nuk u fol për beqarinë, për takimet e dashurisë, për shoqërimet, por u fol për lutjen dhe martesën. And I said, Alice, isn't that called a singles ministry? And she said, no, Chris, that's a prayer group for people who want to get married. And so there was no single in the title. There was nothing about dating. There was nothing about social. It was prayer. Takimi filloi të bëhej një herë në muaj dhe zgjaste 2 orë. Nga këto 2 orë, një orë gjysmë ishin lutje. Nuk luteshin që të gjeni një partner, por që Zoti të punonte tek ata, që të kuptonin nëse duhej të martoheshin, thjesht sepse bota thoshte kështu, sepse miqtë donin që ata të martoheshin, apo për arsye të tjera. Mbase duhej të ishin beqar. Nëse do të ishin beqar, çfarë duhej të bënin? Çfarë duhet të ndryshonte tek ata? Çfarë donte Zoti që të ishte ndryshe tek ata? Mbasi duhej të punonin me zemërimin e tyre? Mbasi duhej të punonin me buxhetin e tyre? Mbasi duhej të punonin me trupin e tyre? Mbasi nuk ishin të shëndetshëm? Por ja pyetja për ju, a do të dilnit në një takim dashurie me veten? Nëse përgjigjja juaj është jo, atëherë vëreni se ku duhet të punoni që të bëheni personi i duhur për të takuar personin e duhur. Atëherë unë fillova të lutesha për amate.com. Dy vite më parë dhe 340 grupe në përbot që takoheshin. Kjo po ndihmon beqarët të punojnë me veten ndërsa përgatiten për martesë. Nuk ka problem edhe nëse nuk martohen. Prap, afrohuni pranë Perëndisë. Kjo është gjë e mirë. And if they don't get married, it's okay. You're better. You grow closer to God and that's good. Por gjatë kësaj kohe, Chris, beqarët kalojnë shumë betejë. Nisur edhe nga eksperjenca juaj, kush janë betejat më të mëdha të një beqari? Well, as I mentioned earlier, we talked about everything from low self-esteem to identity. Siç e përmenda edhe më parë, vetvlerësimi i ulët, kriza e identitetit, vlera e tyre, vetmia, financat, për mua është kisha. Nëse jeni të krishterë dhe shkoni në kishë, nëse kisha nuk ju vlerëson, nuk kujdeset për ju, kjo është shumë e vështirë. Në Amerikë thuajse gjysma e vendit nuk është e martuar, por kur shkojmë në kishë, shpesh kisha drejtohet nga njerëz të martuar. Ata priren të predikojnë për njerëzit e martuar, për fëmijët, dhe nëse nuk ke një burr ose grua, nëse nuk ke fëmijë, nuk e gjen veten aty. Preach towards married people, about married people, about children, and then if you don't have a husband or a wife, you don't have children, you don't feel like you belong. So I think that singles really want to belong. They want Mendoj se beqarët duan ti përkasin dikujt, duan komunitet, duan miq, duan mbështetje, duan dikush që të jetë aty kur gjërat vështirësohen apo kur ju ndodhin gjëra. Kë kanë ata? Askush nuk dëshiron të vdes vetëm. Pra ata duan të jenë në një shoqëri, por problemi është që nëse nuk kanë shoqëri në kishë, do ta kenë në botë dhe kjo nuk është gjithnjë gjë e mirë. They'll go into the world to get it. And that's not always so good. Dua të bëj një pyetje, Chris, që ngjall interes për shumë të rinj dhe për shumë persona që janë beqar. Mungesa e intimitetit fizik tek të rinj, duke qenë se nuk kanë ende një person jetën e tyre, ata nxitojnë për të pritur partnerin që Perëndia ka për jetën e tyre dhe duan të kenë patjetër një partner. Çfarë do të na sugjeronit në lidhje me këtë? That is a hard question. I get it all the time. And, you know, it's easy for a married person. Kjo është pyetje e vështirë, ma bën gjithnjë. Është e lehtë për një njeri të martuar të thotë, prit, qëndroj pastër, mos kryej marrëdhënie seksuale para martese. Por ai njeri është i martuar dhe i ka këto mundësi. Dhe është e lehtë për të t'i thotë këto gjëra, duke qenë se jam vetë rritur, e di që është e vështirë. So one of the things that I do is I protect myself. I watch, be careful what I watch on TV. Be careful what I read. Be careful conversations. I also have a way out and Ndaj një nga gjërat që bëj është të mbroj veten time. Bëj kujdes me ato që shoh në televizor. Bëj kujdes me çfarë lexoj. Bëj kujdes me bisedat.
Kam edhe një mënyrë se si të dal nga situata. Kur fillova të kisha nevojën për intimitet, për të përshafuar, për të puthur, për të ngushëlluar, por edhe për marrëdhënie seksuale, kisha edhe një mënyrë se si të dilja nga situata. Zoti flet në Bibël për tundimin dhe thotë që t'i arratisemi tundimit. Kur jemi përballë këtyre gjërave, duhet të ikim larg. Nëse po shihni televizor dhe shihni diçka, fikeni atë. Nëse shihni diçka në kompjuter, fikeni atë. Telefononi dikë dhe thojini: "Më duket se do bëjnë një marrëzi, do të shoh diçka." Nëse gjeni veten në një marrëdhënie me dikë dhe po fillojnë prekjet fizike, keni disa miq që do t'ju kujtojnë përgjegjësitë ose një pastora drejtues, dikush që do t'ju ndihmojë në këtë fushë që të mos bëni asgjë jashtë vullnetit të Perëndisë. Njëkohësisht, unë jam person që përqafoj shumë. Më pëlqen të përqafoj. I përqafoj të gjithë. Kudo që shkoj, i përqafoj njerëzit. Kur jam në kishë gjatë kohës së adhurimit, unë shkoj dhe i përqafoj të gjithë sepse kam nevojë për prekjen fizike. Kam nevojë që dikush të më dojë. Dhe kjo më ndihmon të mos bëj gjëra që nuk duhen bërë, sepse kur nuk merr dashuri dhe je beqar, një njeri i martuar nuk mund të prek sepse është i martuar. Ndaj mund të fillojnë prekjet fizike të papërshtatshme të plotësuar atë nevojë, sepse Perëndia na ka krijuar kështu. Ai e krijoi intimitetin fizik. Ndaj e kuptoi nevojën, e kuptoi. Prandaj është e rëndësishme që të përqafohemi, është e rëndësishme që të prekim njëri tjetrin në mënyrën e duhur dhe është e rëndësishme të kemi bashkësi. Dhe beqarët kanë pritje në jetën e tyre ndërsa presin për partnerin e duhur. Por zakonisht shumë prej pritjeve janë dhe të gabuara. Kush mendoni si janë këto pritje? Well, the number one reason why relationships fail is communication. And so we all arsyeja e parë pse dështojmë është komunikimi i gabuar. Ne mendojmë se burrat e lexojnë mendjen tonë. Por nuk ndodh kështu. Kemi përqëmëri të gabuara duke menduar se personi tjetër duhet të plotësoj të gjitha nevojat tona. Po u martova, ai do të plotësoj të gjitha nevojat e mija. Ai do të më kënaqë dhe do të jetë i mrekullueshëm. Kjo nuk është e vërtetë. Nuk është e mundur. Vetëm Perëndia mund të plotësoj të gjitha nevojat tuaja. Ne kërkojmë një person që të na jap vlerë. Por vetëm Krishti na jep vlerë. Vetëm Krishti na jep një identitet. Nuk mund të kërkojmë një njeri për këtë. A mund të na ndihmojë ai person me këtë? Po. A mund t'ju dojë dhe të kujdeset për ju? Po. Por kur të vdisni, ju do të jeni beqar. Do të dilni vetëm për para Perëndisë. Ndaj duhet të doni veten dhe të mos prisni që ta merrni nga ai. Duhet të kuptoni ku jeni me Zotin dhe të mos prisni që ta merrni nga ai person vlerën, sepse është një pusë i shteruar. Do të jeni si gruaja e pusit. Do të vazhdoni të kërkoni e të kërkoni që të përmbusheni, por pusi është bosh. Ndaj duhet të shkoni te Krishti për këtë. Ne gjithashtu mendojmë se njerëzit do të na japin të gjitha përgjigjet. Ne shkojmë tek njerëzit dhe ju themi: "Po kërkoj dikë. A një ndonjë? A mund ndihmon dot me këtë? A mund të më japësh siguri? Por duhet të jetë Perëndia siguria juaj. Ai duhet të jetë gjithçka për ju. Nuk mund të prisni që njerëzit apo kisha të plotësojë të gjitha nevojat tuaja. Nuk mund të prisni që pastori të plotësojë të gjitha nevojat tuaja. Fillimisht duhet të shkoni te Perëndia dhe më pas gjithni disa njerëz dhe ndërtoni marrëdhënie dhe bashkësi. Por prapë ky do të jetë drejtimi juaj gjithnjë. And you get them to help and support, but ultimately this is where you get your direction always. Kris, jeni një këshilluese me eksperiencë, keni këshilluar mira të rinj për sinjen e beqarisë në vende të ndryshme të botës. Çfarë do ka shtyr drejt kësaj thirrje për të inkurajuar beqarët? Oh my goodness. Well, you're asking a loaded question. Back in my 20s. Po më bën një pyetje me peshë. Në të 20-tat e mia isha pjesë e një shërbese të madhe për beqarët dhe nuk po ecja me Perëndin. Por ai vazhdonte të më thërriste. Unë ja kisha dhënë veten Krishtit, e kisha pranuar Zotin kur isha 19 vjeçë, por u rrëzova dhe u ktheva në botë. Ishte drejtimi i gabuar. Nëna dhe babai im vazhdonin të luteshin. Ata më folën për një grup për beqarët e rinj dhe fillova të shkoja atje. Kisha bashkësi, dashuri. Ata më pranuan në gjendjen mëkatare që isha. I felt loved. They met me where I was in my sin because I thought they didn't if they knew. Unë mendoja se ata e dinin për mëkatin tim dhe nuk do të më pranonin, por kuptova që të gjithë ishin mëkatar, të gjithë po punojmë në këtë jetë. Ata më donin, më vlerësonin, më jepnin punë për të bërë, bazuar në ecjen time me Perëndin. Kështu fillova të mësoja, të rritesha, të lexoja Biblën dhe përfundova duke drejtuar. Pastaj kuptova që unë nuk jam e vetmja,
që ka të tjerë me të cilët nuk kemi folur. Mbase ka beqar të tjerë të ulur në shtëpitë e tyre, pa miq dhe ndjehen shumë të humbur, e duhet të dinë për këtë grup. That they need to know about this group. So I decided at that point in time. Kështu vendosa të lutesha Perëndis dhe e pyesja: si do të më përdorësh? Si mund të jem e dobishme në jetën time? Nuk jam e martuar, nuk kam shumë para, jam grua, jam beqare. Si mund të më përdorësh? Dhe Perëndia më tha: unë kam një plan. Te Jeremia thuhet se Perëndia ka një plan për ju, për një të ardhme më të mirë. Dhe plani nuk është më vonë, por është tani. And the plan is later, the plan is now. I'm in God's plan. So that's when it started 20 years ago. Unë jam pjesë e planit të Perëndis. Pra kjo filloi 21 vite më parë. Perëndia më thirri që të shërbeja me kohë të plot. Unë e lash punën time dhe hodha hapin që t'i besoja atij. Dhe ka qenë një udhëtim fantastik për të ndihmuar të rriturit beqar, të dinë se cilët janë në Krishtin, vlerën që kanë, që Perëndia i do aty ku janë, derisa ti lëviz. Great time, it's a time to celebrate because you know what? There's sometimes kuptoni që kjo është koha e duhur. Është një kohë fantastike, një kohë për të festuar, sepse koha si beqar është shumë e mirë. Nuk kam se t'i kërkoj leje dikujt për asgjë. Nëse dua të blej rroba, i blej, sepse nuk kam një bashkëshort. Nëse dua të ha biskota në shtrat, i ha. Bëj atë që dua, bëj çfarë të dua. Kur e kuptoni vlerën, gjërat e mira në beqari dhe në martesë, atëherë ju kuptoni se jeni mirë aty ku jeni, derisa Perëndia t'ju lëviz. Then you realize that I'm okay right here. Right here until God moves me. Edhe në përfundim, Kris, do doja një këshill specifike për të gjithë ata të rinj, për gjithë beqarët që po presin për personin e duhur në jetën e tyre. Well, I'll join you in that wait. Këtë pesh do ta mbajmë bashkë. E di që nuk është një përgjigje e mirë dhe e di që njerëzit nuk duan të presin, por pritja ka vlerë. Çfarë po përpiqet t'ju tregoj Perëndia? Çfarë po përpiqet t'ju mësoj për jetën? Mbase duhet të punoni me disa marrëdhënie në jetën tuaj. Që të keni një martesë të shëndetshme, duhet të jeni një beqar i shëndetshëm. Duhet të keni marrëdhënie të shëndetshme me miqt, me punën. Mbase ka gjëra që Krishti kërkon të bëjë në jetën tuaj. Dhe këto gjëra duhet të ndreshen kur jeni beqar. Jo kur të martoheni, ju bëni pyetjen pse në mes të stuhis, por pas stuhis, këtheni kokën pas dhe kuptoni se çfarë po bënte Perëndia në jetën tuaj. E keni të vështirë të prisni, por nëse shkoni para Perëndis dhe martoheni me personin e gabuar, do të zhgënjeheni dhe shkurajoheni shumë. Disa nga ju e kuptojnë këtë, disa nga ju mund të jenë martuar me personin e gabuar, por unë po ju them se ndërsa prisni, mos rini duar krysh, por shërbejini Perëndis, krijoni shoqëri, udhëtoni, bëni gjëra që mund të bëni tani si beqar, që nuk mund t'i bëni të martuar, dhe do të filloni të shihni vlerën e kësaj kohe në jetën tuaj. Kris, dua të të falenderoj për çdo këshill të vlefshme që na dhat, për beqarët edhe unë të uroj shumë suksese në këshillime që do të keni në vazhdim. Thank you for being here with us. God bless you. Thank you. Faleminderit. Perëndia ynë i dashur di çdo flok në kokë, çdo mendim, çdo zhgënjim dhe çdo gëzim. Ai është i fortë dhe kështu duhet të jemi edhe ne. Beqaria është një kohë e mrekullueshme për të vlerësuar kush jeni, për të punuar në ato që dëshironi të bëheni. Ndajemi këtu për t'u takuar javën e ardhshme. Kalofshi sa më bukur.